Unë quajmë Hanke Nikolli, jetoj në këtë familje, 7 persona, me bakshortin, me 4 fëmijët e mi, edhe me nënën e Gencit. Extreme Makeover Home Edition Albania ka rrisjell sërish mbrëmjen e djeshme një tjetër histori njerëzore, e cila tërhoqi vëmendjen e audiencës në Vision Plus. Këtë herë në fokus ishte historia e familjes Nikolli, e përbërë prej 7 antarësh, 4 fëmijë e 3 të rritur. Këtu është dhoma gjumit, që e flejmë, po kur është ftoft shumë, ka mundësi që flejmë edhe 3-4 veta këtu, 5 veta. Sultania është nga Dibra, ajo ka ardhur në Tiran 26 vite më parë dhe më pas u vendos familjarisht në zonën e kombinatit, ku edhe ndërtuan shtëpinë që jetojnë aktualisht. Krye familjari, Genci, është invalid, e si tjë nuk është i aftë për punë. Të ardhurat e familjes janë fare të pakta. Jetesa tyre ka hasur në vështirësi të mëdha ekonomike, por më të vështira gjërat u bën me kalimin e viteve, kur tek fëmijët filluan të shfaqeshin problemet e ndryshme shëndetësore. Kryesisht tek Elvira, 10 vjeçare, e cila vetëm kur ishte 2 vjeç, ka kryer ndërhyrjen e parë kirurgjikale pas një infeksioni urinar i cili preku dhe njërën veshk. E në vitin 2016, mjekët vendosin që veshka duhej të hiqej, pasi shëndeti i vajzës për rëndohi gjithnjë më shumë. Stafi nga e para, trokiti në derën e kësaj familjeje për të rrisjell shpresën e për të nisur së bashku me ta një rrugëtim të ri. Le ta quajmë si një periudhë pushimesh. Një javë pushime me gjithë familjen. Gati, puna fillon tani. Emocionet nuk mungojnë dhe teksa marrin lajmin ata nuk gjejnë fjalët. Përpos vështirësive të hasura në zbatimin e projektit, gjithçka në fund përfundoi me sukses, fal punës së arkitektëve dhe stafit. 3 2 1 Hiqini shuritat. Ndryshimi është i prekshëm, për më tepër për antarët e familjes Nikolli që nuk arrinin të besonin syve për ata që kishte ndodhur në banesën e tyre. Gjithçka u nis dhe përfundoi sipas parashikimit. Unë kam thënë shpesh se kjo nuk është një emision, është një mision i të gjithëve bashkë. Nga e para premton të tjera surprizat e këndshme në ekranin e Vision Plus.